Drejtpërdrejt përsëri në studio, të nderuar shikues, në fakt përgjatë gjithë kësaj kohe që pas rënies së tërmetit, News 24 ka qenë në transmetim të drejtpërdrejtë maraton duke përcjellë çdo informacion të fundit, sigurisht të konfirmuar dhe për t'jua sjellë tek ju në kohë reale. Por kemi edhe bisedat tona në studio, për të cilat janë të vlefshme për t'i ndarë me publikun dhe për të diskutuar çështje të vlefshme. Me mua në studio tani është Erindi Bejko, drejtori i përgjithshëm i Emergjencave Civile për Tiranën. Zoti Bejko, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Faleminderit për ftesën. Është një punë kolosale nga ju, e jashtëzakonshme, duhet ta themi këtë, sepse përgjatë gjithë kohës që ke qëndruar këtu, nuk pushoni së foluri në telefon për pjesën e ndihmës që kërkohet. Së pari ju pyes si po përballohet e gjithë kjo situatë? Në këtë situatë, sigurisht që kryefjala është koordinim, bashkëpunim, të ecësh shpejt, të jesh gatishmëri, elemente të cilat sigurisht që bashkisë nuk i kanë munguar. Lufta me fenomene natyrore dihet se kë ka si gjithmonë nga anon fuqia dhe fuqia anon nga natyra, megjithatë ne nuk mund të dorëzohemi dhe të ngremë kokën nga qielli, por duhet të luftojmë për të minimizuar pasojat dhe sigurisht për të fituar një luftë tani që është shumë e rëndësishme, që është lufta psikologjike me panikun. Në meqenëse ju referuat telefonatave, telefonatat që marrin nga njerëz janë i njëjti panik, si në rastin e një krize të vogël, i njëjti panik si në rastin e një shtëpie që shpallet e pabanueshme. Domethënë, e gjitha ka të bëjë me mënyrën se si do administrojmë njëri tjetrin me problemet që ka secili. Domethënë, çdo njeri thotë problemi im aktualisht është më i madhi i të gjithëve. Dhe në një Tiranë me 1 milion banor, ku sigurisht nuk janë 1 milion inxhinier ndërtimi, se s'ka shans logjik dhe numerik, sot jemi përballë faktit që Po me panik e kërkojnë zgjidhjen shpejt. Jemi përballë faktit që duke qenë se jemi disi të shpëtuar nga kjo pjesa që nuk patëm fatin fatal që pati Durrësi dhe Thumana, njerëzit me të drejtë shkojnë në hapin e dytë. Çfarë do bëhet sot me shtëpinë time? Po. Tani, unë dua të Po çfarë do bëhet nesër? Konkretisht. A ka një statistik aktualisht paraprake ndoshta se sa pallate, sa ndërtesa, sa banesa janë shpallur me vërtet probleme në Tiranë dhe në zonat përreth Tiranës? Shiko, është shumë e thjeshtë të të jap një përgjigje, por është shumë e vështirë që të të jap një shifër zyrtare. Po e qartë, patjetër, paraprakisht. Shifra që ne shohim dhe nga komunikimet e përditshme me njësitë administrative, të cilat janë në terren 24-24, është që kemi shtëpi private në zona rurale 300 deri në 350. Se pse them 300 deri në 350? Sepse dje ishin 300, por nga tërmetet që vazhdojnë e vazhdojnë, shtëpi të cilat janë të ndërtuara para 80 vjetësh, çedojnë nga momenti në moment. Ose një shtëpi e cila para një jave e kishte në rregull çatinë, nuk e ka sot në rregull çatinë. Kështu që jemi në këtë fazë në zonat rurale dhe sigurisht pjesa tjetër që është po aq e rëndësishme, qyteti i Tiranës, ku jemi duke inspektuar dhe në momentin që flasim ka afro 50 inxhinier në terren dhe fakti që ka 50 inxhinier në terren është edhe përgjegjësia që kemi marrë për t'i dhënë drejtim sa më shpejt punëve, por është edhe për treguar që nuk kemi aq inxhinier sa të zgjidhim të gjitha problemet tani dhe sot. Kemi aq inxhinier sa të japim drejtim situatave ku është më alarmante pjesa e nevojës për të evakuuar dhe për të marrë një vendim nëse pallatet janë të banueshme apo të pabanueshme. Kemi pallate në kombinat të cilët zyrtarisht janë shpallur të pabanueshëm. Dhe banorët janë evakuuar për aty? Banorët janë evakuuar. Po ku po qëndrojnë? Banorët po qëndrojnë ose në hotele të cilat janë vënë në dispozicion nga bashkia, ose në qendra sociale, dhe kryesisht për të qenë edhe të sinqertë se nuk është një moment për të bërë kështu propagandë, kryesisht dhe në familjarët e tyre. Sigurisht kur ke një moment të kësaj natyre, i pari që do të shkojë mendja është fëmia, prindi ku mund të rish, domethënë një familje e cila kanë shkuar te fëmijët e tyre, një familje që kanë shkuar te prindët e tyre, një familje që kanë shkuar edhe kushurinjt e tjerë e tjerë. Domethënë është kjo pjesa humane dhe solidare që Po, kështu që Zoti ne nuk na ndihmon. Që nuk kanë dashur që të evakuohen, që kanë refuzuar edhe për të akomoduar në hotele? Ka patur dhe ka. persona të cilët nuk pranojnë, lidhja që njerëzit kanë me pronën është shumë e fortë dhe kjo është totalisht e mirëkuptueshme. Dikush ka lindur në atë shtëpi dhe ka shkuar 40 vjeç në atë shtëpi, ka është lindur, është maturuar, është bërë me fëmijë dhe ka në të njëjtin habitat që jeton dhe nuk është e thjeshtë i thuash sot dil. Dhe komunikimi deri në 5 mëngjesit me banorët, të cilët herë na i lehtësojnë punën duke thënë po, unë sot po ik dhe faleminderit për lajmërimin. Ka të tjerë që të cilët na i vështirësojnë duke thënë po jo, ti ma merr mua tani me proces verbal, sa batanije, sa penxhere kam në shtëpi, që unë ta di se mos ma vjedhin. Ka dhe disa tjerë të cilët na i bëjnë të pamundur duke thënë unë s'dal. Dhe dua ta shfrytëzoj këtë moment të këtë intervistë duke qenë se u shkëputa për 10 minuta nga puna ime. Nuk u shkëputa pa qëllim. U shkëputa për ta shfrytëzuar këtë moment dhe Po, e për të kuptoj. thënë Cili është mesazhi? Në momentin që diskutohet që pallati është i banueshëm ose i pabanueshëm, lëvizni dhe shkoni tek të afërmit sepse koka, jeta e një njeriu vlen më shumë se gjithë pallati. Kështu që ju lutem shumë, nuk është momenti për të patur dyshime pse ma tha dhe pse komshiut nuk i tha, pse ky pallat i mban dhe timi s'mban. Nëse thuhet që s'mban, dalim. Pastaj kur të bëhet ekspertiza e thelluar, nëse ekspertiza thot ky mban, por do një përforcim X, se këto Atëherë janë do bëhet pjesë inxhinierike, rekonstruksion. atëherë bëhet rekonstruksion dhe Po ka dhe raste që nuk e pranojnë as rekonstruksionin apo jo, sepse kanë frikë dhe duhet Nuk është diskutim që bëhet tani. Diskutim që bëhet tani është jeta. Ne nuk jemi në një situatë ku ka ndodhur diçka që nuk e kemi parë ndonjëherë. Ne jemi në një situatë në Tiranë që ka ndodhur diçka që mjafton të hedhësh shikimin 30 kilometra më tutje dhe kupton çka ndodhur. Kështu që nuk është një moment që mund ta marrim me pse thot inxhinieri për pallatin tim dhe nuk thot për pallatin komshiut. Jo. Ky pallat po, duhet të evakuohet. Ju folët për pallatet në kombinat që janë shpallur të pabanueshëm, janë evakuuar banorët. Po pallati tek rruga e Kavajës, ne e kemi parë edhe përmes pamjeve drejt për drejta. Ju lutem një informacion për të? Nuk kam asnjë informacion zyrtar për pallat në rrugë Kavajës, i cili ka probleme, sepse ajo ishte thjesht shkëndia e parë që Tirana, është dhe Tirana në influencën e tërmetit, media shkoi e gjitha aty, dhe unë si njeri që merrem me këtë emergjencë, nuk kam asnjë shkresë nga Instituti i Ndërtimit që aty ka probleme. Këto historitë, iku pallati Pra, shtrembër, mund të vijohet të jetohet aty te ai pallat? Iku pallati shtrembër, si iku pallati shtrembër, këto Po, nuk janë është fakt që ka shkuar diskutime, shtrembër, apo jo? këto nuk janë diskutime që bëhen me mua. Këto janë diskutime që bëhen në Institutin e Ndërtimit. Instituti i Ndërtimit zyrtarisht Jo, nuk më them, ka dhënë, për siç sa po kohë folët për pallatet në kombinat, Siç po i them, po, në pallatet në kombinat Instituti i Ndërtimit më ka dhënë me firmë, me vul, që këto janë të pabanueshme dhe mban përgjegjësi Instituti i Ndërtimit kur thotë janë të pabanueshme. Për atë pallat nuk kam asnjë dokument zyrtar nga Instituti i Ndërtimit që është në rrezik. Nëse, sepse Instituti i Ndërtimit është një institucion që jeton këtu, nuk jetojnë në një planet tjetër. Nëse Instituti i Ndërtimit mbas alertimit në media dhe mbas problemeve që pati, shkon dhe e inspekton dhe më sjell dokumentin ku më thot që këtu ka rrezik, patjetër që atje njerëzit evakuohen sekond. Por nuk kam as edhe një lloj indicie dhe nuk mund të marr përsipër që të them të rin apo mos rin. Përsipër është shkojnë në Institutin e Ndërtimit, ata banorë siç lajmëruan media mund të lajmërojnë dhe Institutin e Ndërtimit dhe Instituti i Ndërtimit vjen po aq shpejt sa që erdhi media dhe të marrin zyrtarisht një akt konstatim dhe pse jo deri javës tjetër një ekspertizë të thelluar që ta dinë nëse ky pallat edhe sot mban, po mban për 10, 20, 30 vjet ose a mban 10, 20, 30 ditë, domethënë duhet njerëzit të sqarohen dhe të mos Nga Instituti i Ndërtimit, përveç pallateve në kombinat, ku ka zona tjera që janë identifikuar banesa që nuk duhet qëndruar më aty, që duhen evakuar më? Banesa private, Instituti i Ndërtimit ka inspektuar dhe ka nxjerrë të pabanueshme në të gjitha njësitë administrative rurale. Dhe e thash dhe pak më parë që të jemi sinqert deri në fund, nuk ka nevojë që të shkosh në një shtëpi në fshat dhe thuash nga pikpamja inxhinierike mban, s'mban, se është e goditur dhe është pothuajse e rënë. Instituti i Ndërtimit është në këto histori më delikate, si pallatin rrugën e Kavajës që ju thatë në drejt, situata në kombinat, situata në kino studio, mund të kemi situata tjera sa po marr konfirmim, kemi dhe në njësi 11 Laprak, kemi dhe në njësi 5, por jemi duke folur në çdo moment për shifra të cilat Unë flas dhe kur dal nga emisioni ka lëvizur. Po, e qartë. Po kur dal nga emisioni nuk situata është në zhvillim. Nuk kanë lëvizur që nga 20 u bë 25, po nga 20 bëhen 50. Domethënë, prandaj themi, kjo është një situatë e jashtëzakonshme. Koka dhe jeta e njeriut. Okej, a është e përgatitur bashkia për ta përballuar këtë, zoti Bejko, dhe momentalisht ku është fokusuar puna juaj tani? Dhe sa grupe jeni që po punoni? Bashkia e Tiranës nuk ka qenë në terren në momentin që ra tërmeti në orën 3:55. Bashkia e Tiranës ka qenë në terren në momentin që ra tërmeti i parë në 2:47. Që në tërmetin 4.4 ball, që ishte si një mesazh lajmërues, ne kemi qenë të gjithë në komunikim me njëri tjetrin dhe kur banorët janë zgjuar atë ditë dhe filluan ditën me aq sa mund të ishte normale dita, ne kishim eliminuar shumicën e inerteve që ishin për rrugë. Kështu që kjo është përgjigja për pyetjen a është gati Bashkia e Tiranës. A kjo një është një situatë që nuk të jep luksin që të mos jesh gati, se do bëhesh gati nga se nuk mund të mbyllësh telefonin dhe të ikësh me pushime. Kështu që për sa i përket punës se ku jemi fokusuar, puna e parë është çadrat në zonat rurale kryesisht. Kemi shpërndarë vetëm dje dhe sot 150 çadra dhe presim edhe çadra të tjera nga partnerët, nga rezervat e shtetit, nga Kryqi i Kuq etj etj. Puna e dytë është qendra sociale, të pesta qendra sociale janë plot me njerëz dhe ku kemi mundësi vazhdojmë dhe akomodojmë. Puna e tretë janë hotelet që kemi kontaktuar, të cilët janë të gatshëm për të pritur njerëz ose shtëpitë e njerëzve dashamirës, të cilët kanë hapur dyert për banorët. Puna e katërt është inspektimi me inxhinierët me aq sa inxhinierë marrin përsipër që të dalin, sepse nuk është situatë e zakonshme. Dhe inxhinierët pjesa masive e inxhinierëve kur ti komunikon thotë jam në Durrës. Dhe me të drejtë, nuk i thua dot lëre Durrësin në Tiranë. Nuk e ke për Tiranën sepse është jam në Thumanë dhe atje është situata. Kështu që prandaj po them, këtu është diskutim vetëm në momentin që të vjen inxhinieri, nuk të erdhi tani do të vi pastaj, nuk të erdhi pastaj do të vi nesër mëngjes. Po. Në momentin që inxhinieri vjen, thot është e pabanueshme, se pyetja e banorëve është ma jep me firmë, ma jep me vulë, ma jep, domethënë burokracira të cilat mund të zgjasin edhe 2 ditë dhe 3 ditë. Ndërkohë hataja nuk zgjat, nuk ka burokraci tërmeti, nuk ka afate ligjore. Tërmeti ka dëmin i cili është i rikuperueshëm ose i pa rikuperueshëm. Këto banesa që kanë pësuar dëmtime, ndërtime të kujt viti janë kryesisht? Kryesisht, informacion që keni? Kryesisht janë të vite, banesa private janë kryesisht të viteve 50, 60 deri në vitet 80, 90. Kurse pallatet janë kryesisht pallate të ndërtuara në kohën e sistemit komunist me tull, pa konstruksion beton armeje me kolona, pa breza betoni, pa, domethënë, pallate të cilat ndërtoheshin atëherë me të drejtë në kushtet e mbijetesës me kontribut vullnetar, pallate që bënin oficerat, pallate që bënin mësuesit, pallate që bënte ndërmarrja X dhe ato pallate sot kanë shfaqur problemet e tyre. Ka dhe pallate të cilat janë ndërtuar mbas viteve 2000, jemi në inspektim, nuk është e thjeshtë që t'japësh përgjigje, sepse çdo përgjigje që jepet tani në televizion bëhet lajm dhe tërbon dynjan kur ti nuk e ke të menduar përgjigjen dhe nuk e ke zyrtare. Këta njerëz që janë akomoduar në hotele, okay, këtu e marrim parasysh faktin që aty kanë gjithçka për të jetuar në këto ditë që qëndrojnë aty. Banesat sociale, ndërkohë çfarë kapaciteti kanë për t'i pritur, zoti Bejko, dhe për sa i takon ndihmave, si janë fokusuar ato? Banesat sociale kanë afro 300 vende kapacitet ku mbajnë njerëz. Hotelet deri tani nuk kemi patur asnjë sinjal që kemi nevojë për ndihmë ushqimesh. Sepse Pata rrugës, duke ardhur për këtu pata 2-3 sinjale nga shtëpi që kanë hapur njerëzit për njerëz tjerë, duke thënë kanë strehuar 3 familje, po kam nevojë për një ndihmë. Drejtoria e Shërbimit Social po menaxhon shumë mirë këtë pjesën e ndihmave, edhe ajo është një përgjegjësi në vete dhe është dhe moment delikat mënyra se si i shpërndan dhe se si e krijon politikën tënde të dhënies ndihmave. Kryesisht në zonat ku ka dhe më shumë probleme. Jemi në fazën që të paktën ushqime, batanije, i përgjigjemi në sekondë njerëzve. Dhe e vetmja gjë që merr pak më shumë kohë janë çadrat, sepse për vetë specifikën e vet, janë shumë të mëdha, kanë materiale hekuri brenda, duan specialist për t'i montuar, domethënë nuk mund të kemi Sa çadra janë vendosur deri tani? Afro 150 për një ditë e gjysmë, dhe presim me 150 tjera që t'i vendosim deri. në fund të ditës së nesërme. Dhe ku janë pozicionuar? Ndroq, Farkë, më pak, Petrel më pak, Pezë më shumë, Vaqarr më shumë, sigurisht në zonat të cilat kanë qenë edhe më afër epiqendrës dhe që kanë edhe shtëpi të cilat nuk është se janë nënshtruar ndonjë rikonstruksioni gjatë këtyre viteve. Mhm. Pastaj është dhe Kombinati që është histori shumë e komplikuar, Pallatet e vjetra, dykatëshe, disa kanë probleme me çatinë, disa kanë probleme me muret. Një grup me afro 20 inxhinierë është tani në Kombinat. Kombinati ka tjera shifra në raport me Tiranën, domethënë. Është ka problemin e vet, por që duhet menaxhuar me shumë kujdes edhe me përgjegjësi edhe me edhe me urgjencë ku është me me urgjencë. A keni ju informacion se këto post-lëkundjet pas tërmetit të fuqishëm mund të kenë ndikuar, për Tiranën flas edhe zonat përreth, mund të kenë ndikuar në banesat që e kanë marrë një goditje, një dëmtim nga lëkundjet e fuqishme dhe që më pas janë dëmtuar edhe më tepër? Që të jemi sinqertë, ne patëm në dimension numerik te tërmeti i 21 shtatorit shumë ndërtesa të goditura. Po. Te ky tërmet në ditën e parë dhe pak më vonë nuk është se po na vijnë numerikisht ndërtesa të dëmtuara, numri filloi të rritej dje, pardje, që filluan këto çedimet, por që çdo gjë duhet ë monitoruar hap pas hapi sepse një rast nuk ngjan me një rast. Domethënë një pallat i ri nuk ngjan me një pallat vjetër, një pallat dykatësh nuk ngjan me një pallat dhjetëkatësh, një pallat ku banorët janë komunitet i fortë dhe marrin vendime dhe pastrojnë një parapet vetë dhe nuk kanë nevojë për shtetin, janë në tjetër situatë. Shtëpi private janë 3-4 kurora, pse të investoj unë, po investoj ai. Domethënë çdo rast është një telenovelë më vete dhe duhet trajtuar si e tillë. Ju jeni për emergjenca civile, por edhe një pyetje nuk e di nëse do të mundeni keni informacion të më jepni përgjigje për sa i takon përdorimit të ashensorëve tani, sepse ka patur uh, lajm për mos përdorimin e ashensorëve të paktën në këto momente ku vijojnë lëkundjet uh, Tirana ndjen edhe natën edhe ditën ka patur raste. Mm, qëllon që përveç se drejtori i emergjencave drejtoj dhe departamentin e administrimit të Pikërisht ndaj ju pyeta. pallateve dhe mm. në kohë normale vi dhe flas për mhm. administratorët edhe për për mënyrën se si ne vendosim rregull në pallat për ata banorë të cilët duan një administrator dhe kanë po. bon sensin për ta zgjedhur, i kthehem pikës së parë që diskutuam, diskutimi bën apo s'bën ashensori në këtë ditë është diskutim i cili nuk vlen për ne. Sepse. Jo bën apo s'bën ashensori, sa rrezik ka për të për t'u përdorur ashensori, këtu është çështja. Sa rrezik ka ashensori nuk përbën diskutim për mua sot, sepse të thashë, në për mua është e rëndësishme që të ruaj jetën e banorëve të cilëve rrezikon t'ju prishet shtëpia ose pallati. Pra, po mund të përbënte rrezik edhe kjo pjesa që unë ju pyes, prandaj. Nëse po nuk përbën rrezik, me banorët. Nëse nuk përbën rrezik, administratori i pallatit të të flasë me drejtorinë e mbikëqyrjes së tregut në Ministrinë e Financave dhe të mbyllin ashensorin. Mhm. Nuk përbën rrezik, rrezik për mua përbëjnë 300 shtëpi në fshat që nga momenti në moment mund të marr lajm që u palos shtëpia e tëra. Mhm. Nëse pallati është mirë nga pikëpamja konstruktive dhe diskutohet ashensori, më fal, po ky është diskutim që do bëhet javës tjetër, javës tjetër, javës tjetër. Nuk është diskutimi sot për ruajtjen e kokës. Ruajtja e kokës do të thotë, jo ruajtja e kokës kur ti do patjetër lëviz me ashensor. Mhm. Unë e di shumë mirë sa e rëndësishme është ashensori sepse jam drejtor i kësaj pune. Për sensibilizuar të gjithë ata persona që kanë shtëpi në kate shumë të larta flas. Jemi në një situatë ku nëse ë nëse administratori i pallatit valuton me firmën mirëmbajtëse, me Ministrinë e Financave që ka drejtorinë e mbikëqyrjes së tregut, që ashensori nuk duhet përdoret, i vihet kryqi ashensorit, shiriti dhe mbaron diskutimi. Por ne tani jemi në një po, situatë ku i vihet shiriti pallatit për 5 minuta, nuk mban shirit, banorët të dalin, nuk mund të diskutojmë për çdo ashensor të Tiranës sepse bëhet e pamundur. Domethënë nëse unë do të jap një përgjigje ty tani zyrtar për ashensorin, unë jam delirant i madh. Nuk mund ta jap tani. Tani po të them, duhet të ruajmë jetën e banorëve për pallatet të cilat janë të rrezikuara nga pikëpamja konstruktive. Mhm. Nëse pallati është në rregull dhe diskutimi është për ashensorin, mbyllet ashensori dhe Dakord. Jeni gjatë gjithë kohës në terren, thatë që e shkëputët punën tuaj për 10 minuta dhe erdhët këtu. Ku do të shkoni tani, zoti Bejko, për të ardhur në ndihmë dhe për të ndihmuar? Ka nevojë tani për koordinim. Unë mund të shkoj tani në Zall Herr, në Zall Bastar, në Pezë, por në momentin që shkoj në një njësi administrative, 26 të tjerat janë duke kërkuar ndihmë. Kështu që qenia ime fizikisht në një vend apo në një tjetër është e parëndësishme, e rëndësishme është të jem në koordinim me të gjithë aktorët me qëllim që të me qëllim që të të japim drejtim punëve shpejt. Kam pezulluar çdo lloj mbledhje, takime, diskutime të gjata të stërgjata. Sepse është më e rëndësishme një telefonatë që vjen thotë po më bie shtëpia se sa diskutimet për strategji se çfarë do bëjmë pas 10 vjetësh, për mua janë të parëndësishme sot. Për mua e rëndësishme sot çfarë po ndodh sot e si do gdhihemi nesër derisa dalim nga emergjenca. Kur dalim nga emergjenca do flasim plane afatmesme, plane afatgjata, si do rikuperohet qyteti etj. etj. E kuptoj. Thatë që sa kalojnë orët, sa kalojnë minutat, shifrat ndryshojnë, nuk mund të keni shifra zyrtare. Kur mund të kemi një panoramim të parë të dëmeve, të banesave që janë shpallur të pabanueshme, të pallateve dhe gjithçka tjetër që ju administroni? Në çdo ditë kemi shifra. Dje ishin 4 pallate, sot në darkë do kemi situatën se çfarë do nxjerrin inxhinierët deri në orën 6-7 që do Po, jeni jenë gjithmonë të pak në lidhur ngushtë terren, me institutin do kemi shifrat e tjera. Patjetër. Pas nesër derisa në një moment kjo situatë të përfundojë, por në çdo banesë ku një njeri ankohet, duhet të shkojë dikush. Diskutimi masiv tani është tjetër diskutim, por duhet të shkojë dikush në një moment të caktuar. Faleminderit zoti Bejko për këtë intervistë dhe suksese në punën tuaj. Faleminderit juve. Mirë, ne do të shkëputemi për publicitet, kthehemi pas pak.